Në zi të gjithë kinematografinë shqiptare, është ndarë nga jeta mbrëmjen e kësaj të hënën në moshën 77 vjeçare, aktori mirë njohur Rikard Larja, i cili do të mbetet përgjithmonë në kujtesën e telespektatorit shqiptar si Deda në shtyllë. Ai prej 3 muaj zhvuante nga një sëmundje e rëndë, ndërsa zemra e tij ka pushuar së rahuri përgjithmonë në mbrëmjen e sotme, duke lënë pra pas familjen. Rikard Larja është një aktor i teatrit dhe i kinematografisë shqiptare, ndërsa ishte edhe bashkëshorti pikërisht i Marieta Lares, pra ndërsa për 8 vite pas diplomimit ka punuar si aktor i teatrit Migjeni në qytetin e Shkodrës. Për të qenë pikërisht tek teatri Migjeni, do të kemi në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë drejtoreshën e këtij institucioni, zonjën Rita Gjeka, e cila do të na jap edhe emocionet e trishta të këtij lajmi që sapo e morëm të gjithë. Rita, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Besoj është një lajm i trisht për të gjithë komunitetin artistik, sidomos në Shkodër ku lindi pra Rikard Larja dhe ka bërë një pjesë të mirë të emrit të tij. Do të them drejtën, e prita me shumë dhim këtë lajm, edhe pse ka disa kohë që unë di që Rikardi është çmuar, asnjëherë nuk kam dashur me besu se është kaq e afërt ikja e tij nga kjo botë, e sidomos në këtë rrethana ai ikja e tij nga kjo botë. Duket e dhimbshme, edhe pse unë jam e sigurt që ai nuk ka pas keq për Monina Gjana, nuk i ka pas keq kur të Gjana. Biseda e me fundit me te ka kenë në nanor, në një nanor të vitit që kaloi. Po. Sepse unë insistova, më vjen keq që insistova shumë që ai të vitë në festën e 70 vjetorit të teatrit. Të teatrit, po. Sepse ai ka një hise të madhe në teatrin Migjeni. Në mënyrë se si ai më përgjigj, me thënë drejtën, ka me kështu gozh në zemër, sepse ai kishte shumë dëshirë me këngë, por nuk e kishte të mujtën. Unë nuk e di me sa dhim, më tha, mos pjesëmarrje, më thënë. Sepse për te ishe një moment gëzimit, a ishe shumë i gëzumë, se të në konfidencë i thash që ne pa mund t'i që në rohë në titullin në i rikombi, që ashtë gja e rralë për teatrët të jena të parët. Po. E aji i qeshë më shabu, ashtë në malë mërit në kënë të parët, a ka të parë ma shumë të tatë në i tini. Dhime madhe në shkanë drejten, e në kërë pasu dhe të partnerë në 2012. Jo, sigurisht, po dalëshim pak edhe tek sëmundja, pra, ishte një sëmundje e cila kishte filluar prej kohësh, ose në qoftë se mund të dhe na e zbulosh, nga qëfar vuan të Rikard Larja, ose cila ishte ajo sëmundje që i mori jetën? Unë diagnozën nuk e di, por po? Asë një herë nuk kam pas asë porajo, asë pseh me e pyte prej qka vuan, po? nuk jam mire, nga të në disa herë. Dhe unë e kam marrë mirë qenë, nuk e di se qa mund kishte, nuk e me kjartë të qa pas, por di kim ajë vërket nuk pa mojtë, sepse për sotjes me dratë të të kishtë asë të zanë, pas një diskutim. A i është edhe bashkëshorti i aktorës e minjohur Marieta Larja, Rita, nuk e di sa shpesh e vizitonin Shkodrën ose teatrin qifti i njohur? Ato dheri para një 2-3 vjetëve kanë ardhë shpesh. Po. Kanë ardhë shpesh se kanë një shpi në Shkodër edhe gjithmonë Marieta Qeshe i bilës të përvive punu kopshtin. Në periullën kur i ka punu me nej, ka kanë viti 2012 me një qfaqet të Stevan Qapalikut, që në gjënë kërë premje ka pasilin, kërë kanë partner me Zyrin Lotin. Po. Personajet kryesore të kësaj qfaqje, a i kishte një nostalgji për Shkodrën, a i thote unë për shpirt nuk i ku kur për Shkodrën. Dhe i ka përjetu e shë dikon ishtë mirë me shumë dashni, e më vjetë shumë mirë që nga kena pas mundësi në nejtë, ma afer me të taj ka kene dhe muzikantë dhe artistë dhe i gjitur në ka ditë gjithë qka. Përve se ka kene një ka dhe në bashkëshortin të mi. Rita, ne unë e mbajmë në paktën tek shenë gjënë kryepremi dhe është besë një prej veprave shumë të arrira që ka vendosur teatri Migjeni Shkodrës. Nuk e di, pas kësaj periude, pra që është relativisht 8 vite më parë, keni diskutuar ndo njëherë për në një bashkëpunimi cili... Po, për një bashkëpunimi cili dhe mund këtë mbetur fatkesisht për gjysëm tani me ose, kishte në plan a i të rikthej, ndoshta edhe për herë të fundit në skenën ku mori kra? Ja, nuk e kishte këtë gjithë, kishte atë ndjesin e bana, e kishte gati zi bërgjë, por atë rikësimin nuk ka këtë në forti në rizal në publik, nuk ka pas këtë qëtë ma, unë kam ba, që kam ba, kur kam pas mundi me ba, nuk ka këtë prej aty në njerëzve, ti ka dashtë në duk,
Unë për shembull di në konfidencë për disa personave di se është propozuar marr Neri i kombit edhe nuk ka pranuar shku me marr. I tillë është Rikard Learja. Do të thonë është ma merë se Neri shku të muhabetit. Me do të me e thanë të avancialin si të aje në rritanë. Mirë, faleminderit, faleminderit Rita për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë, ndërsa ju shprehim ngushëllime si komunitet artistik në Shkodër, por gjithashtu Report Televizioni shpreh ngushëllimet edhe mirë, familjes Ljarja. Mirë, ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me Rita Gjekën, drejtoreshën e teatrit Migjeni, e cila pra pikërisht na ka dhënë edhe ato emocione që kanë përjetuar në të gjallë të Rikard Larjes, ndërsa na ka zbuluar ndoshta edhe diçka që nuk është thënë më parë në mediat shqiptare. Rikard Larja është propozuar për të marrë titullin Deri i kombit, por nuk e ka pranuar diçka të tillë.